përshëndetje të dashur fëmi, mirë se erdhët në Bubi TV, me rastin e 28 dhe 29 tëntorit, të cilat janë festat e qlirimit dhe pavarësis, unë kam zjedhur të them një vjersh e cila titulohet Shqipëri o jetë gjatë. Dëgjoje. Shqipëri o jetë gjatë, ty të kemi më me atë, dhe për ty do të luftojmë, gjersa të të trashgojmë, për ty të gjithë, ditë e natë. Mendohemi, gjerë e gjatë, ti kur s'prishesh, as shkëtohesh, as drobitesh e as rëgjohesh, më ke bukurit e të tëra mirësit, fusha me lule shumë, e lumejnë të mëdhejnë pa gjumë, male lartë veshur, buz detit qeshur, më jet dritës në dritë me të tëra mirësit. Fëmijë të dashur, kjo ishte vjersha Shqipëri o jetë gjatë, të cilën e ka shkruar autori Naim Frashëri. Mos harroni të bëni subscribe dhe miru pafshim!